Kishte një pjesë parë mirë, kishim kontrollin e lojës, pavarësisht episodeve të goleve që morëm. Ne shqetësuam me trajnerin Ben Zgjedhjet e tij dhe si gjithmonë i respektojmë dhe vazhdojmë punojmë akoma më shumë që të rimarrim fanellën e titullarit. Për të armët nuk jam unë ai që mendon, ne i marrim ndeshjet me radhë dhe mendoj që gjithë lojtarët që grumbullohen bëjnë më të mirën, japin maksimumin në çdo ndeshje. Mendimi im dhe gjithashtu edhe i stafit dhe lojtarëve ishte që ishte një paraqitje pozitive. Krijuam volum loje, mbase ishin dy gola që mund t'i evitonim, po besoj se në përgjithësi ishte një ndeshje mirë nga ana jonë. Mbase në fund do ishte i drejtë barazimi, po besoj ishte një ndeshje miqësore, kështu që duhet shohim përpara. Loja ishte mirë dhe shpresojmë që në ndeshjet zyrtare të krijojmë rezultat. Ndjeva mirë, domethënë jam jo i kënaqur sepse humbëm, gjithsesi është pozitive për mua që dash topin e golit. Bëhet qef edhe për bekimin sepse është në një gol mjaft bukur. Po në fund fundit nuk arritëm ta ndihmojmë ekipin të arrinte barazimin, kështu që nuk është se diçka pozitive, por siç e thashëm përpara, loja e ekipit nuk ishte e keqe, kështu që duhet shohim përpara. Nuk besoj se kanë ndikuar te grupi. Grupi ka qenë gjithmonë i bashkuar dhe ashtu do të vazhdojmë, kështu që shpresoj që gjë të rregullohet dhe ato të kthehen një ditë përsëri. Është një ëndër ta veshë atë fanellë dhe jam shumë i gëzuar që e arrita këtë gjë. Kemi këto emocione, tash ndeshje e parë edhe i kisha. Normal si një debutim kishte emocionet e veta dhe nuk kisha 100% kënaqur nga vetja ime sot. Besoj se ishte një ndeshje shumë e mirë, rezultati nuk ishte mirë, po besoj që kena luzë shumë mirë. Klima është në takë, është shumë mirë, si gjithmonë. Besoj se jam gati dhe në fund të vendosë e trenjeri kush do luzë. Besoj se këto dy ndeshjet e fundit ku lujta unë, jo për fajtim ose për shak se kom lujtune, po besoj se i kemi bërë do gjënat mira në fush, edhe se kemi dy humbje, po normal, po besoj se kemi kriju edhe një farë atmosferë në fush të mirë, duke lujtur futbol të mirë, sistemi ri, dhe më thonë, kjo është një gjë pozitive për mi. Po, tani kjo është konkurenca, dhe më thonë, gjithkun edhe në klub edhe në kombëtare, po ne jemi gjithë këto për me përfaqësu shtetin tonë, dhe më thonë, si cilë jep maksimumin, pas taj vendos të njëre, po shpresoj se kjo konkurencë do jetë pozitive, besoj se mund të ecim përpara. Jo, nuk është diçka se na ka destabilizuar shumë, po me tregu të vërtetën ne jemi në një ambient shumë të mbyllur atje në Ritiro, në Durrës, domethënë nuk ka pas asnjë problem në lojtarët ose në agjencë si mund të thonë njerëz, ne jemi shumë mirë gjitha njëni me tjetrën, nuk kemi asnjë problem dhe vazhdojmë ashtu si kemi vazhduar deri tani. Po normalisht se kur humblojn nuk je i kënaqur, besoj se në 2-3 raste kishim shumë me reagu më mirë për me mos më marr gollat. Mendoj se kemi bën një lojë të mirë kundër një kundërshtar i fortë si Bosnia. Kemi pas shumë topin, kemi kriju edhe raste dhe në fund mendoj se kemi luftu deri në fund për me kthy lojën me rastin e fundit. Normalisht kur të merr golla edhe humb lojën si mbrojtës nuk mundesh më koni kënaqësh. Mendoj se kishim shumë dy raste me reagu pak më mirë, veç ata dy e kanë bërë punën e vet në përgjithësi mirë si gjithë ekipi. Veç në çato dy raste normalisht se kishim shumë me reagu më mirë. Besoj se është gjithnjë pozitive kur fiton. Ishte një ndeshje e fortë kundër një skuadre të mirë. Ishte një sfidë për ne. Jemi të kënaqur me fitoren. Për sa i përket pritjes time në sekondën e fundit, mund të them se ishte edhe pak fat. Unë bëra maksimumin dhe arrita ta devijoja. Ishte një pritje veçantë, jam i lumtur që ndihmova skuadrën. Mendoj se ishte rezultati i drejtë. Shqipëria në pjesën e dytë meritoi ndoshta diçka më shumë, por në tërësi besoj se merituan fitore. Manoj sigurisht se ato pozitive. Por ne ishte pozitive sepse vim nga dy fitore dhe natyrisht kemi shumë besim te vete. Shqipëria luajti më shumë lojtarë të ri ashtu si ne, dhe të dyja skuadrat provuan futbollistë dhe kjo është diçka e mirë si për Shqipërinë gjithashtu edhe për Bosnjën. Natyrisht Shqipëria prej disa vitesh luan shumë mirë, kanë futbollistë me cilësi, të cilët aktivizohen në Itali dhe kampionate të fortë. Nuk është rastësi që shkuan europian. Shpresoj që në botërorin e Rusisë të ritakohemi të dyja kombëtarët.